Këto janë 2 nga 14 banesat të cilat janë grabitur së fundmi në fshatin Nart. Një fshat i cili grabitjen e ka pas problematike kryesisht gjatë viteve të fundit. Shqetësim ky i përcjell edhe nga vet banorët, të cilët kërkojnë edhe ndihmën e policisë së shtetit. Gjatë viteve të fundit grabitjet në fshatin Nart kanë qenë të shpeshta. Vetëm këtë muaj janë regjistruar 14 të tilla kryesisht në shtëpitë e familjeve që jetojnë në emigrim pasi mjaft prej tyre janë larguar drejt Greqisë dhe shtëpitë janë bosh. Banorët e fshatit thonë se kanë pasiguri dhe frikë prej grabitësve. Ndodhin ato gjëra, fshatësh, disa janë të ikur, disa janë këtu. Të frikësuar janë njerëzit, ngrihesh gjithmonë gjithë natën. Bilen në dimër janë pak më të kështu. Të shpeshtë. Këto 2-3 vjet, po. Bile e kohët e fundit kanë qenë më të dëndura. Punonin këtu. Ishi njeri ishte bari tek ruan të lopët e një patrioti këtu, një kushtetari tonë. E si zduke të përbande dhe atë punë natën. Vjedhjet e fundit janë regjistruar nga persona që kanë punuar në fshat, ndërsa një fakt i tillë pranohet edhe nga vetë kryeplaku Mihal Thanasko. Ai ka konfirmuar se periudhën e fundit janë hapur 14 banesa, ndërsa është arrestuar nga policia personi që kryente vjedhjet, së bashku me djalin e tij, të cilët kishin ardhur në këtë fshat për të punuar. Qësesi, përveç punës, ata i kishin vënë vetë synim edhe të vjedhnin. Janë të huaj të ardhur, që rinin të ish fush aviacionin. Ishi babe birë. Ishte i ati dhe kishte edhe një djalë 14 vjeçar. Ata deklaruan 14 shtëpi të vjedhura. Po me kënë se personat nuk janë këtu, hajdutët, të ashtu e kam filluar një metodë të ri. Vjedhin që a vjedhin, e të rekin derën prapë. Fshati Nart banohet kryesisht nga banorët e moshës së tretë, pasi pjesa më e madhe e popullsisë së tij jeton në Greqi. Ata vinë në fshat në periudha të ndryshme, por një fakt i tillë ka shtuar vjedhje duke bërë që grabicit të përfitojnë që pronarët, duke bërë që grabicit të përfitojnë nga fakti që pronarët nuk gjenden në shtëpitë e tyre. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.